Не просто ужина, Саша Пердисон. Я Саша Пердисон. Tot ia prin frumos școli proactivitate ce își vedoare școlă mesme profesionale care au dă. Vite școlor 2013 școlă mesme profesionale care au dă între registruar 1320 dinzans në 5 drejtime bujësi, ekonomi, kimi, teknologi, dërtim tari dhe tekstil me rrëth 20 profile të shpëndor në 42 paralele. Duke falëndëruar komunës, aktivitetit kryetorit, por njëkohësisht edhe donacionet që kemi marrë nga zyra Mazdanida, shkolla ka kryer një infrastrukturë solide për zhvillimin e mësimit, si teorik ashtu edhe praktik. Domthonë shkolla disponon me kabinete për punë praktike, kabinetin informatikës, kemi ushtrimore të ekonomisë, kemi ushtrimore të bujqësisë, serra për praktikën profesionale profilet bujqësis për mishte në fshatin Vërlis në rrëth një hektar, për profilet pëmëtari dhe shtari, gjithashtu kabinetin e kimis për profilet kimi teknologi dhe teknologi ushqimore. Gjithashtu, sot, për në shvizu rrasën në qenë se në vizit shkollet të, që ta bëjmë për urimin në kabinet tekstilit, kabinet cilin e kemi projektu me mësimlan shkollës tonë dhe kemi realizu për i tyra për të anohë për shkollës. I së di të marë pjesë në këtë ceremoni inaugurose të një laboratori të shumë qëfar që a keni bua atje, po është një aktivitet dhe një punë në investim shumë i mirë, asë më të e për që vjen e i durime për të anohë për shkollës, tash dhe të shumë atje që ka ka dhe që a keni bua në drejtë. Duhet një sa prej një logike. Këtë të detë, këtë liri që bëgëzojnë, shumë gjendrata për anërshë e kanë dëshërurë, dhe ka se kërkuhur për përdej. Tashtë në që përjetojnë, në që bëgëzojnë, në kanë dhe që punojnë. Që këtë shtetë që përbojnë për hala ka pozitën e breshtë kësha me qujtë, në duhet të ndërtojnë. Fjallë është shkullë shemëll në Kosovë edhe për këtë arsye Danida ka propozu që aktiviteti në këtë shkullë të vazhdoj për mes një projekti me një shoqat tjetër zvicrone me të cilën kem bisedu dhe me të cilën zbashku me drejturin jemi marrë vesh që t'i dakordoj modalitetet dhe si pak gjitha gjosov do të vazhdoj një formë e bashkëpunimi pikrish me kohën kur ne si shkolla profesionale në nevojitet mas shumë sepse si vjetë është viti kur përfëndujmë dy gjenerota shkolla profesionale dhe sigurisht do t'jetë një svit e veçan për ne që personelin arsimur të sistemujmë. Unë të falenderoj zotë kryetar për mërkutimin që këtë reguar.